13 maj. Ngjarje 1568. Forcat e Mary Parr në Skoci mposhten në betejën Langside nga një konfederatë e protestantëve skocez të udhëhequr nga James Stuart, Earl of Mary, vlla i saj. 1648. Përfundoi ndërtimi i Red Fort në Delhi. 1990. Në Zagreb, në stadiumin Maksimir, në ndeshje futbolistike ndërmjet Dinamos dhe Crvena Zvezda së Beogradit, ndodhi një përleshtje e përgjakshme. Lindje 1842. Lindi Arthur Sullivan, kompozitor dhe dirigent anglez. 1857. Lindi Ronald Ross, mjek anglez. 1882. Lindi George Braque, piktor francez. 1941. Lindi Sanda Berger, aktore austriake. 1953. Lindi Dort Balesevic, kantautor jugoslav. 1954. Lindi Johnny Logan, këngëtar irlandez. Vdekje 1930. Vdiq Fridtjof Nansen, hulumtues norvegjez, zoolog dhe diplomat, fitues i çmimit Nobel për paqe në 1922. 1961. Vdiq Gary Cooper, aktor amerikan.